Edhe një rast që ka ndodhë këto ditë. Në Libi, para 5-6 ditëve ose një jave, shkon njani një person i quajtur Amir El Mehdi Mansur El Kadhafi. Edhe tash ka pagujt, i kete ka bo për me shku në haxh. Thot, shkum në aeroport, policia tash normal i ban ato verifikimet në aeroport aty kur e me kalon do me thonë kufinin për me hip në aeroplan, këti kanë thonë, a ti prej kësaj familjes, ka ka dalë, se këtu ditë du, do të me të kontrollu diçka, më Ta shoh na kush je, shka i shkaku i mbiemrit. Grupi i haxhilerëve që ka pas ki me shku me ata, s'ka pas mundësi më grup tjetër. Ja shkon me qatë grup, ja nuk shkon hiç në haxh. I hik haxhi. Kapiteni pret pak i aeroplanit, edhe thot aty çka, ne s'kena vakt me prit, se kjo është aeroplan. Edhe mbyllet dera. Edhe niset aeroplan, ki mbetet pa shku. Ato i thënë diçka, Allah s'ta paska shkru policia, i thënë ti. S'ta paska shkru ti me shku sivjet në haxh, ktheu, shko te shpia. Jo, thot une, une nijetin e kam me shku në haxh, unë s'kthena pra, po thot s'munesh ma me shku. Shkoj aeroplani. Mas një çerek ore ose një gjysëm ore, vjen lajmërimi se aeroplanit i është paraqit një defekt tek teknik edhe kthehet. Kthehet mas, kthehet prapë në aeroport. Edhe e kshyrin e rregullojnë mirë, e rregullojnë qatë problemin e vogël që ka pas aeroplani. Mirë po, kapiteni nuk pranon tash për s'dyti se ka protokoll. S'mundet me e çel prapë derën, o mshel dera, i thejnë atij kapiteni helbet, jo, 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 thot, s'ka mundësi, se çeli derën mune për kërkan. Niset për s'dyti pa qëket personin, Amirin. Edhe prap i paraqitet aeroplanit një defekt teknik. Pa qare mu kthy aeroplani prap në bazë. Edhe kur vjen për s'dyti, kapiteni thot aty, bëjni çka të dojni, ju thot atyre që e kshyrin aeroplan, pa e marr Amirin unë nuk nisna. Edhe Amirin, që që këtë Amirin, që këtë të arab, qatë shumë është përhap, ki lajm, se nuk është prallë, se zakonisht dikush di edhe me i ndreq. Subhanallah. A thu çfarë lutje ka? Amiri ishte një me thonë me gjuhën tonë, jo diku, ku, kush hiqi, me thonë. E, njeri thjesht, ama është. Thojnë ata, a thu çfarë duaje ka bo Amir Mehdi el Kaddafi, që Allahu me a bo defekt aeroplan me kthi, edhe, do me thonë, s'ka shku aeroplani pa e marrë që këtë. Pse e ka pas atë nijetin e pastër, nijetin e sinqertë për me shku në haxh. E Allahu që këtë e vlerëson. Për qatë punë të mira që i bëjnë. Punë të mira. Duke fillu prej namazit, prej agjerimit, prej dhikrit, prej kuranit, prej ibadeteve, prej sadakave. T'i bëjmë për hir të Allahut.